Po ju marrë me mendimin që... Nëse me ketë ke hinë se vapë me mu, ke hinë se vapë dy fesh, se une, dhe më thonë, jem ka dojnë me mdallë trutë. Pime... Asha zotë. Asha zotë. Me arë me thonë, ojte, me arë me thonë kë shia jetë, që një për që kaqë. Është problem, me thonë që shpon thotë kë shia jetë, që një si fëmijë, se... Po, në kështë në bëti në zhjojë, Më s'pash gojle ma t'mane. E di. Qash, në këtu e në opinion, njerës në këshyrin, ajo hërc, kur dikush, sot gjallë këshia, po. Që kjo formatit, ashe? As njoni s'kina me nejt, këtu të në kohë, dikush kanë dhe në finale 4-5. E ku pas një jokë shumë të fështirë, e për shato e kam sot një poqe, bravo. Më janë a vetës shumë të mërë. Shqyrë zotë. Rënav, po, djallin me punë, i kom do këshi, i kom në pej, une, jëmë Prishtina Li,